Përshëndetje, miq të portalit Familia Jon, mirë se po takohemi edhe këtë të premtë së bashku në takim virtual këtu me mua me Shëndritin. Jemi live dhe po presim që të lidhemi në këtë dhomë virtuale së bashku me pulmologun e mirënjohur doktor Flamur Marku, i cili do të jetë së bashku me juve këtu për disa minuta dhe do të keni mundësinë që të merrni përgjigje për të gjitha pyetjet të cilat tashmë ju i keni dërguar në portalin tonë. Tema për sonte do të jetë sëmundjet pulmonare apo problemet mushkërore, të cilat neve na ballafaqohemi çdo ditë, sidomos këtë periudhë të pandemisë. Ne po presim nga doktor Flamur Marku që të dërgoj kërkesën dhe të kyçemi bashkë, të jemi disa minuta me juve dhe të keni mundësinë që ne të bëjmë një bashkëbisedim së bashku dhe të kemi nga ato të cilat ju vetëse i keni dërguar. Ne ju falenderojmë shumë për gjithë dashurinë që na fali këto kohë. E kemi edhe doktorin këtu në këtë dhomë virtuale. Doktor, përshëndetje dhe mirë se erdhe në takim virtual. Përshëndetje, Libro. Mirë mama. Doktor, si ke qenë dhe si ke kaluar këtë ditë? Mirë, faleminderit. Jemi pra sonte këtu në ky takim virtual është mundësuar që të keni qasë sa më të afërt me klientët dhe publikun të cilën na ndjek. Ata na kanë dërguar shumë pyetje për ty dhe këtë mundësi e kanë ende, pra duke shënuar komente, ne do i lexojmë dhe do kemi mundësi që t'i përgjigjemi në të gjitha ato të cilat ata dërgojnë. Faleminderit shumë edhe një herë që pranuat pa hezitim që t'jeni bashkë me ne. Ju lutem mos knasje ime, faleminderit ju për mundësinë që kam më shpjegu njerëzve as sa mundem për këtë lidhje direkte e para për mua në Ne shpresojmë që do të keni edhe shumë lidhje direkte. Po fillojmë pra me pyetjen e parë, e cila ka ardhur nga një shikuese, çka është bronkiti kronik dhe si ballafaqohet me qenë se fëmia im është diagnostifikuar me këtë sëmundje. Bëhet fjalë për një fëmijë të moshës 9 vjeçare. Po, në fakt, bronhiti jo vetëm të fëmijët, po është edhe 18, është një sëmundje kronike, obstruktive, mushkërore, e cila manifestohet me simptoma të ndryshme, me frymëzimje, me kolitje, me prodhim të shtuar të mukusit, mirë po edhe me ekspektorim dhe me kolitje që e thashtu më herë të vazhdueshme për sistemin. Për të qujtë bronhit kronik duhet të ndodhë të shfaq simptoma 2 herë brenda vitit, në 3 vite, në 3 vite rreth. Dhe si tillë, pastaj mund të trajtohet varësisht prej tek fëmijët trajtohet nga pediatri pulmonolog, kurse tek të rritur trajtohet nga pulmonologu dhe varësisht prej simptomave apo gjenës rengjenit dhe ekzaminimet tjera që ne i bëjmë, ne shkojmë edhe me terapinë Po, dhe e po. cila është prognoza e kësaj sëmundje, doktor? Në fakt të fëmijët prognoza e bronhitit është e mirë, sepse për shkak të zhvillimit normal që ndodhet te fëmia, mund të shpesh kemi edhe përmirësim të simptomave në rritjen e fëmijëve, kurse edhe tek të rriturit, të cilat i përshtaten apo i dëgjojnë me saktësi këshillat e mjekut, nuk paraqet shumë të lashe, vetëm te ekzacerbimet apo fjesimet, të cilat ndodhin edhe për shkak të ndonjë komplikimi me sëmundje tjetër apo për shkak mosmarrjes së ilaçeve me kohë të caktuar, mund të kemi përfitime e cila e detyron edhe hospitalizimin. Po, e cilat munden me qenë doktor komplikimet më të shpeshta të këtij kësaj sëmundje? Po, komplikimet më shpeshta është shtimi, do thotë shtimi i madh i mukusit apo kolitja më e madhe, dhe shfaqja simptoma temperatura, përsëritja e gjendjes dhe detyrimisht të merret terapi qoftë edhe antibiotik, më shpesh e cila është më pa favorshme për pacientin i cili është i prekur nga rrugë. Po, e sidomos në këtë kohë pandemie që jemi, sa mund të jetë rrezikshme bronkiti akut me qenë bronkiti kronik në fakt nga infektimi nga koronavirus? Po, në fakt, vetë bronhiti kronik, Që nëse vetë po e një pacient shkakton i cili është kërkuar, po, prej bronhitit kronik, infektohet edhe me koronavirus, nëse shkaktohet në fakt pneumonia, atëherë din veçanë shumë e komplikume, sepse
pneumonia që shkaktohet nga virusi, di që është një pneumonia interstiziale, dhe në momentin kur ne kemi edhe të ngushtuara rrugët e fremore, sepse vetë bronhiti është ngushtim i rrugëve fremore, se ka të ngushtuar i mukusit, pra dhe ngushtuar dhe të, e cila e kishë me kompliku tretmanin e një pacienti. Pra ndaj duhet të kenë shumë kujdes pacientët e cilë trajtuar për i bronhitit kronik, si dhe mos ata që kanë kesima apo egzacerbime të shpeshta, që të mos ndohë dhe të edhe në momentin nëse infektuar, të lejmonë sa ma pora dhe të fillohet të trekmoni sa ma rrë që tjetë e ngondër. Cilat simptoma na shtyn që me mendu që kemi bronkit dhe duhemi me u lajmëru me njëherë të mjeku? Po, dhe të në momentin kur shfaqet kolli shpesh, Po. kur kemi temperaturë, kur kemi kolli me kelbas të shtuar, në momentin kur kemi frymëzënie, do të thotë duhet të lajmërohemi një herë të mjeku dhe pastaj aty bëhet një rentgen, shifet Po. ndryshimet, bëhen ekzaminime siç janë spirometria dhe ekzaminime tjera, të cilat na çojnë drejt zbulimit të diagnozës, e cila është mirë të bëhet sa më herë dhe të kemi një tretman sa më të mirë. Faleminderit shumë, doktor. Po vazhdojmë te sëmundjet kronike të frymarrjes. Cilat janë këto sëmundjet më të shpeshta kronike të frymarrjes? Po sëmundjet më shpeshta do në grupin e sëmundjeve pulmonare obstruktive Po. kronike, hyn bronhiti kronik, hyn astma bronkiale, hyn emfizema, hyn edhe sëmundjet e tjera, do të thotë më specifike që janë, por karakteristike është astma bronkiale, bronhiti kronik dhe emfizema. Astma bronkiale është një sëmundje që la ka një besohet teoria e etiologjisë së saj është sa trashëguese pas edhe prej kushteve ku ne Po. jetojmë. Do të thotë nga mënyra e shfaqjes, po ashtu dhe bronhiti kronik, do të thotë ka rëndësi shumë të madhe stili jetesës, konsumimi i duhanit apo ekspozimi në ambientet të ndotë, në ajër të ndotë, do të thotë në tyme apo gazet të Po. ndryshme, sidomos ne kemi pasë viteve të fundit shumë problem e ajër në ndotën e Prishtinës, në kasune shfaqjen e bronhiteve apo sunit obstruktive pulmonare, por edhe me përkesimin e sëmundjeve ekzistuese. Do të thotë, këto si tri sëmundje janë më karakteristike që merren të sëmundjet pulmonare kronike. Po, doktor, e përmend edhe punën trashëguese. A mund të jenë genetike këto problemet pulmonare apo mushkërore? Po, të shumica raste mundën me qenë edhe trashëguese, do të thotë, momentin kur nuk ka ndonjë shkaktar të jashtëm, prej faktorëve të jashtëm, atë edhe faktorët e brendshëm apo faktorët gjenetik, të cilët e shkaktojnë apo e nxisin dhe që të arrijet dhe të një gjendje e tij, që është sëmundje kronike. Se cila sëmundje fillon një herë si komplikim akut, apo një herëshëm, dhe po që se nuk mjekohet mirë, ndohë që shpasë të kalon e kronicitet. Po dhe të disë raste, kur sa të që mjekohet mirë, ka tendenca të e kronicitetit, në fakt. Kemi një pyetje nga Arben Bujupi, thotë përshëndetje doktor, pas kalimit të infeksionit, a ka një periudhë të caktuar që duhet të rikontrollohemi te mjeku prapë për me përcjell gjendjen e mushkërive? Pra është fjala për një gjendje post virusit që është kaluar. Sigurisht, po, sigurisht brenga shumicës është post-Covid. Jo se cilë infekcion ka pas nevoj, jo se cilë infektun ka pas nevoj të trajtohet nga mjeku, jo se cilë infektun ka pas nevoj të marrë tretman medikamentos, qoftë intravenoz ose oral. Pacientet që kanë pas komplikime me pneumoni të rëndë, ne i lejmë me follow-up apo përcjellje së pari pas 2 javë, atë pas 1 muaj dhe sipas nevojës pas 2 muajve dhe 6 muajve më tutje. Sidomos ata që kanë pas probleme apo që është shkaktuar fibrozë pulmonare, duhet të përcjellet nga mjeku për ndonjë komplikim të moshën. Kurse ata që e kanë kaluar me fare pa simptomë ose mjeku me kohën e duhur dhe ilaçet adekuate, zakonisht pas një muaj nuk kanë nevojë që të bëhet ndonjë kontroll rregull. Pas nëse shfaqet ndonjë simptom që i pengon apo i shqetëson se i detyron që të bëjnë kontrollat e mjekut. Faleminderit shumë, doktor. Edhe desha të ndalim edhe këtu në këtë gjendje, për shkak se virusi është shumë tinxar dhe mbas edhe pas testimit kanë rezultuar negativ njerëzit mirë, po shfaqja apo imazhet e rentgenit kanë treguar edhe dëmtime të mëdha në mushkëri. Si e shihni ju këtë, le të themi, fenomen apo si më e quajtë? Po, në fakt, ne çdo ditë kemi të hospitalizuar Po. në klinike në përgjithësi apo edhe në spitalet tona, të cilët realisht rezultojnë negativ në Po. testin PCR për COVID-19.
kontekste ndryshme, kurse ndryshimet janë tipike. Dhe pasi ata shërohen momentin kur bëjnë testet serologjike, rezultatet që kanë rritje të antitrupa. Kjo nuk është për këtë arsye, secili mjek klinicist bazohet më shumë në klinikën apo në nxehtjet laboratorike dhe gjendjen aktuale të pacientit se sa në analizën e caktuar në rastin konkret që është PCR. E vetmja që i ndikon Po, e vetëm që i hendikepon pacientët në këtë rast është pamundësia dhënës antiviralëve me kohë, sepse dihet se edhe marrja antivirale kërkon një kohë sa të mund për shfaqje simptome kur kish me kanë më efektshme. Ndërsa për raste të tjera neve nuk na pendon, se ne kemi metoda të tjera të cilat diagnostikojnë se qoftë në rentgen, qoftë në ultrazë, qoftë në analiza të ndryshme, të cilat E kur jemi edhe përshkruajnë te një kuvend. metoda tjera, është mikja jon e përbashkët, është Saron W. Pirama, e cila po ju përshëndet. Përshëndetje i nderuar doktor Flamur. Faleminderit për bashkëpunimin dhe gatishmërinë për të kontribuar në vetëdijsimin me këshilla. Kam dy pyetje thot. Pyetja e parë është: EHO deri në çfarë stadi diagnostikon sëmundjet e mushkërive kur kërkohet rentgeni? Në fakt, pyetja e Sarandës është një pyetje që e bëjnë shumë pacienta. Mirë Ta po, nuk ka përgjigje në listat. den kume godit. Po, sigurisht që po. Nuk ka në listat caktum se dhe e kom. Në varsisht për gjendës pacientit, kryot edhe përvoja personale mjeku, se si e kërkon ose si e gjon. Ka disa që e përdorim si metodë ma shpesh se të se cilin pacient, kurse disa mjekë bërësisht, kjo më varet prej përvojës, është edhe ajo se sa ti pas rastet të cilat i ki përcil dhe si ka qenë suksesi. Kurse, dhije që realizimi rëngjerit, apo CT-ve, si metodë ma avansullu në CT-ja, dhije që është metoda ma avansullu në evolutimin e gjitha smundje pulmonore, qoftë pneumonia, apo dhe smundje të infiltrative të ndryshme që shkaktohen në Në mushkërinë. moshpi. Pyetja tjetër është i përket pak për fëmijët, pra si që thonë Saronda, jo vetëm gjithmonë është për kujdesur për të japë këshilla për fëmijët, tash më bën edhe pyetjen e saj, COVID-19 apo prek njësoj mushkërit edhe tek fëmijët sikur të të rriturit? Pra kjo është pyetja. Faktikisht, kam informacione të sakta edhe për gjendjen e fëmijëve, pasi që bashkëshortja është në specializim në pediatri dhe kam bagi informacione më intereson. Fatmirësisht, ne kemi pas dorë kur nuk i ka prek fëmijë as shumë se ka prek të rritën. Ne kemi pas shumicën e pacientëve të rritën që i ka prek infekcionin në mushkë ka shkaktuar pneumoni të rënda, kurse te fëmijët, me sa kam përvojën dhe njohuri do të thotë që mund flas në saksi, ka pas më tepër dhimbjet e muskujve, dhimbjet e lyve, kurse më pak komplikime pulmonare, fatmirësisht kisha mbështetje. Faleminderit shumë. Pyetja në radhës e kemi kështu. A duhet të pim gjëra të nxehta kur kemi pneumoni? Pra janë pyetje të shikuesve, të cilve pash një lëthire që të vazhdojnë të bëni pyetje këtu në komente dhe mjeku po përgjigjet. Nuk ka ndonjë ndalesë nëse duhet të pihet ajo, secila smundje inflamatore do të thotë në momentin kur është shkaktuar jo nga bakterie, se ne kemi edhe pneumoni virale, kërkon konsumimin vetë organizmi e përballon dhe e akcepton më mirë konsumimin e lëngjeve të nxehta, si çajin atë ndryshëm që ne i përdorim. Është rekomandueshme, do të thotë nuk ka ndonjë ndalesë se nuk bëmë i përdorim. Është rekomandueshëm, mund të përdoren dhe zakonisht japin benefite tek pacientët që i përdoren. Po, doktor, e fjallin mu kanë mbush mushknit me ujë. E kemi ndëgju shumë shpesh në gjuhën e popullit tonë edhe tek njerëzit, a si e kishit shpjegu këtë dhe pse ndodhë? Në fakt, ujë në moshkri është një nocion i cili ndodh tek pneumonitë kur ka edema apo eqje të mbushkio, është grumbullimi i ujit brenda alveoleve që ndodh zakonisht tek pneumonita tipike. Mirë po, pacienti atë nuk e din, zakonisht kjo përdoret për efuzionin pleural. Pleurat janë dy cipat e moshkrive, i themi pleura parietale që ka murin e ka fazit krahërore dhe pleura viscerale që e pështjellë moshkrin. Në momentin kur brenda këtyre dy pleura
grumbullohet apo tejohet sasi më e madhe se sa absorbohet, kemi rritjet e sasisë së ujit apo quhet efuzion pleural, e cila mund të jetë nga disa qindra mililitra deri e kalon sasinë 2-3 litra. Në Me ndodhë çdo kjo, ditë doktor. janë ndodhë të zakonisht nga këto cipat dhe mushkime, lëngu që tejohet absorbohet. Kurse te infeksionet e ndryshme, si gjeja më e thjeshtë, pneumonitë, me të rënda, kur kemi të jenë më tepër dhe të rritjet e lëngut më shumë se sa absorbohet, ndodhe fuzioni, por kemi edhe të rastet e ndryshme, si të smundjet neoplastike apo kanceret e mushkive, por faktikisht kemi edhe të sregullimit të ndryshme gastrointestinale, si rritja e mëlçisë, apo problemet e ndryshme, kur për mes vrimave të diafragmës mund të kalen në hapsirën pleurale. Dhe kjo në momentin kur evidentohet, këtu na hem lumsi apo na hem eho më së shumti në përdorim, kur ne saksisht mund ta caktojmë sasinë e likidit, pozicionimin e tij dhe është shumë e lehtë evakuimi i tij përmes metodave aspirative dhe dërgimi i atij likidit. Në analiza ku ne në shumicën e rasteve gjejmë edhe shkaktarin, a është shkaktuar nga tuberkulozi, a është shkaktuar nga ndonjë pneumoni thjesht, apo nga smundjet neoplastike, kanceret e mushkëve. Apo ka arë si pasojë dështimit të funksionimit të zemrës, sepse edhe vetë insuficienca kardiake apo pamjaftueshmëria e zemrës e shkakton një grumbullim të ujit në hapësirën pleurale, se zakonisht ndodhet në të dy anët, kurse nëse është në një anë, dyshimet janë më të epë sepse se është specifike nga moshkitë, se sa nga veshkat apo nga insuficienca e zemrës. E kurimit të mushkërit, pra të gjithë e dim që është organi kryesor për frymarrje dhe saturimi, një fjalë shumë e njohur tashmë në kohën e pandemisë. Pyetja nga leksuesi thotë kështu: saturimi kur konsiderohet kec? Cila vlerë na tregon që kemi nevojë për oksigjen dhe çfarë simptoma kemi kur saturimi pra ulet? Po, saturimi është mushkit jo si organi kryesor, por është organi vetëm që bën frymëshkëmbimin aktiv në mushkit, do të thotë këmbën dioksidin e karbonit në oksigjen. Dhe saturimi është ngopja e gjakut në oksigjen, do të thotë gjakut dhe nës ka lënë nëpër mushkit dhe aty ngopet në oksigjen dhe shpërndahet nëpërmjet arterimit përmes zemrës të gjithë organizmit. Saturimi është një metodë që ne e përdorim për matjen, zakonisht bëhet matja me puls oksimetre nga gishti, dhe tëtë në pjesën e thonë vendosëtar, dhe në momentin kur ne kemi vlerat më të ullëta se 94%, atër fillon e zona ku që ta që në kështu, kur duhet kemi kujdes dhe duhet fillon marrë në oksigenit. Kurse 90 është zonë kur nuk u dhejmë të qëndrojmë pa oksigen. Sidomos, tash kur ta kemi parasysh nëse pacienti është i diagnostikuar me një pneumoni, sidomos me pneumoni ika po intersticiale, duhet të ketë kujdes, sepse në momentin kur fillon rënja e saturimit, na ka ndodhur shpesh se të kemi një rënje të përmendëheshme dhe ke simptomën e gjendjes. Simptomat kur bjen në oksigjeni me gjak apo ulet saturimi, e para është kokdhimbja, lodhja, frymarrja më e shpejtuar sepse bëhet kompenzimi, do të duhet kemi frymarrje më shpesh që ta kompenzojmë një gjendje normale. Këto janë simptomat, lodhje, pastaj Po kur bjen besoj që është e saturimin lidhur edhe me punën e tensionit, apo jo, doktor? Jo, Nuk është. zakon, jo gjithëherë me punën e A ndodh tonë, me punën e që ky saturimi në me moment. ra edhe natën më tepër se sa ditën, apo a ndikon kjo puna e gjumit apo kohës? Zakonisht pohet edhe prej pozitës se si jemi të pozicionuar. Ne mund do që të bije, mirë po nuk ka ndonjë kohë të caktuar. Varësisht e thash edhe më herë, varësisht sa është të prekur mushkia, varësisht sa është ulë funksioni frymëshkëmbimit të mushkisë, ndodhe edhe rregullimet me saturimin. Por si shej më sigurt tek pacienti nuk ka mundësi ta mbas, ta mbas do të sa është saturimi i oksigjenit në gjak, si simptom më rrezikshëm është cianoza apo mavjosja e kuzës, ne i themi cianoza ndrora, e cila na tregon për ulje të saturimit të oksigjenit në gjak. E kur mund të konsiderojmë se saturimi është i ulët, apo çfarë simptoma kemi kur ulet saturimi? Saturimi është i ulët nëse kemi 94%. Është shumë i ulët, do të thotë. Dhe simptomat të kemi lodhjen, kokdhëmbjen, por edhe më rëndë është mavjosja e buzëve dhe mukozave të dëshme. Në rregull, doktor. Po vazhdojmë edhe me pyetjet e radhës. Pasojat e COVID-19 në mushkërinë për një kohë të gjatë, edhe
cilat mundet me na përqyu për një kohë më të gjatë, do më thënë sa shkon koha e rikuperimit prej dëmeve që shkakton Covidi. E komplikimi më i rëndë i Covidit, post tromboembolisë apo embolive të ekstremiteteve, ka qenë edhe infeksionet që i ka shkaktuar moshkin, dhe tërë pneumonitat tipike të shkaktuar prej virusit Covid, ka qenë më të rrezikshme që kanë kërku kohën apo kujdesin më të madh tek pacientët e infektuar, sepse aty ka ndodhur humbja e funksionit normal të moshkrive, pamundësia me pas frymëshkëmbimin, dhe rekuperimi zakonisht ka zgjat në javë deri në dy të rastet që kanë shkuar mirë, kurse kemi pas raste që kanë qëndruar edhe një muaj ose më gjatë, sepse kanë ose kanë filluar mjekim më vonë, ose ka qenë me smundje shoqëruese, e cila ka qenë e pamundur rekuperimin e kohë më të shpejtë. Ndërsa se problema afatgjate është mos mjekimi i duhur, mos mjekimi adekuat, kush ka këtën fibroza të ndryshme, apo shtrëgullime, humbje të funksionit, elasticitetit të moshkrije, e cila të kërkon një tretman më të gjatë, një afatgjatë në dhënën e kortikoide dhe inhalatore, apo barnave të ndryshme që ne i përdorim për shtrëgullimin e këtëne. Dhe kjo nuk, pastaj nuk mund të themi një kod sakt të këto komplikime, parësisht për gjendjes që e ka shkaktu, apo komplikimi që e shkaktu, e kërkon edhe kohën e vetë për tretmanin e vetë. Po, kur e përmendëm fibrozat, me qenë se jemi për publikun këtu, ta sqarojmë edhe punën se çka janë këto fibrozat, të cilat shkaktohen nga COVID-19. Fibroza është një gjendje kur humbet funksionin normal, apo elasticiteti i alveoleve, nuk kemi më, ato nuk kanë mundësime të hapen dhe të mbyllen që të shkaktohet frymëshkëmbimi, por kjo është si rrjedhë. Kjo do të thotë, ajo është, atë fillon të merr formën e kërcit, e cila nuk është më elastike sa duhet dhe nuk kryet frymëshkëmbimin normal. Dhe kështu kemi vështirësi në klimarje. Varësisht prej sipërfaqes së moshkrive që atakohet prej këtyre ndryshimeve, kemi edhe shfaqjen e simptomeve apo tablos klinike të qoftë në rand apo Po, doktor, si e sheni dhe trajtimin me plazmë konvalescence, me qënë se është miratuar edhe plan programi se si duhet për me u përdor kjo plazmë, a ka fillu në QKK? Në fakt, unë e kam pasë është miratu, edhe kam lexuar për këtë në botë është përdorur. Nuk kam dhënat sakta nëse ka filluar në klinikën tonë akoma nuk ka filluar. Nuk kam dhënat sakta nëse në intensiva apo në klinikën infektive ka filluar tretmani me këtë lloj terapie. Nuk mund të flas. Në rregull. Shkojmë me pyetjen tjetër, e cila thotë kështu, nga një shikues. Kur hypi shkallëve, në katë të dytë mbushem frymë. Ka disa vite e kam këtë problem me mushkëri. Zakonisht problemet kronike të sëmundjet obstruktive pulmonari kanë këto probleme, pa mundësi për zhvillimin e aktivitetit normal. Edhe në përcaktimin e shkallës së rëndësës, se sa është sëmundja e rëndë, ne e bëjmë edhe në këto, sa ka mundësi që të zhvillohet aktiviteti fizik normal, apo aktiviteti jetësor normal. Edhe varësisht se sa shkallë do të bëhet, caktohet edhe ajo. Nëse pacienti ka problem që të nxjesh vetëm një kat, ai duhet pa tjetër të bëjë një spirometri. Do thotë spirometria është metodë e cila na përcakton funksionimin dhe kapacitetin e mushkimit dhe në bazë të saj ne caktojmë edhe terapinë e cila lehtëson simptomat duke përdorur bronkodilatator apo zgjerues të rrugëve të frymarrjes dhe kortikoide inhalatore të cilat ne i përdorim për lehtësimin e simptomave, por edhe për shtimin e kapacitetit të mushkive, që të ketë mundësi të zhvillohet aktiviteti jetësor normal. Pa dyshim, që shikuesit po marrin përgjigje dhe ne ju themi që doktor Flamur Markun e gjeni në QKK dhe në klinikën e tij private për pulmonologjia, për të dhëna të tjera mund të na kontaktoni, ne do ja u përcjellim. Doktor, pyetja tjetër nga shikuesit është: e kam lënë duhanin pasi e kam konsumuar 30 vite. Sa kohë i duhen mushkërive të mia me u rikuperu sepse kam koll të thatë? Edhe kjo është një pyetje e shpesh që na bëhet. Do të thonë Jo se cili 30 vite organizëm, duhani dhe ka po të thotë. jo se cili organizëm, jo se cili organizëm reagon një ndaj pirjes së duhanit. Edhe varësisht sa cigare ka konsumuar në ditë,
do të taj për 30 vite, dhe përsi se sa është shkaktur dëmi, do të se dhe mënyra e pirjes apo ambienti ku e ka pi cigare ndikon edhe ajo shumë. Për këtë arsye duhet të bëhet një fotografi me mushkive dhe një spirometri, e cila nga tregon saksisht për shkallën e dëmtimit të mushkive që i ka ndodhur nga duhani, ka konsumimi duhanit dhe mund të flasim me saksi, sepse ndodhë ka pacient që shumë pak e përdorin duhanin, shumë pak vite dhe shkaktojnë dëmë të mëdha. E mos flasim për shumë vite, mirë po nuk ka ndonjë formulë matematikore që ta pjestojmë sa vite dhe sa duhet që të pastrojmë mushkin. Ndodhë që fatmirësisht me lënjën e dëhanit që ku sërdhvojnë me lënjën e dëhanit, ndodhë që mushkit pastrojnë apo fitohen, rifitohen aktiviteti dhe funksionimi normali mushkive që nuk në pengon në vazhdim në jetës normali. Po, ndërkohë, doktor, një dhe puna vina edhe përshëndetje për juve, është Aulona Shabani, shkruan respekt për doktor Flamurin, është Armand Kastrati, shkruan përshëndetje për doktor Flamurin, uroj të ketë shëndet të mirë, krenar që kam një shok si ju i sukseshëm si student, po ashtu si pulmolog, gjithë të mira. Pra janë urime nga kapën dhe Mirë. ju, pra për është Marian Pali shkruan respekte për dajen. Ne vazhdojmë me pyetjen tjetër. Në cilën fazë të COVID-19 pacienti fillon të ndjejë vështirësi në frymarrje dhe probleme me mushkëri? Zakonisht kjo ndodhë dikon ka mesi infeksionit, në fazën kur mushkitë janë të prekura dhe në fazën kur është të prekur një sipërfaqe më e madhe mushkitë. Dhe do është në këtë fazën e komplikimeve, sepse pacientët kur na vinë me vlerat e ulta të saturimit, do të thotë me probleme në frymarrje, në momentin e realizimit të grafisë, ne shohim sipërfaqen e mushkive që zakonisht është janë pjesët bazale dhe pjesët e jashtme, jo sikur të pneumonitë zakonisht, të cilat mbarësisht sa është të prekur, janë edhe probleme të cilat na komplikojnë apo na bëjnë të pa mundë të tretmonin në shtëpi në rrasët kur kemi pneumonime të madhe dhe probleme të mëdha me frymarrje dhe detyrohemi që t'i hospitalizojmë, që t'i monitorojmë sa gjithë kohës, qoftë edhe t'i japim asistencën me oksigjen dhe me terapi intravenoze, e cila në shumicën absolute të rasteve ka qenë suksesshme. Sepse jo gjithmonë ka pas fjalë të mira për spitalet dhe punën që është bërë aty, por besoni se për pas parasysh numrin e të infektuarve, të hospitalizuarve, mbi 99% mund të thonë se kanë fatmirësisht kanë shkuar mirë, janë mjeku, janë shërirë dhe janë në shtëpi të vetë. Sigurisht se ka dhe betejat e humbura prej nesh, ka dhe jo vetëm të vjetrit, por edhe të rinj, kur kanë ardhur me kompjuter shumë të mëdha pulmonare, ka qenë pa mundur të ofrohet ndihmë. Por suksesi ka qenë më i madh se sa humbjet, shumë fish më i madh se sa humbjet. Dhe puna e madhe që është bërë çdo ditë, pacientët tani mund të jetojnë një jetë normale. Disa prej tyre kanë komplikime që ne i përmendëm në fillim, por shumica prej tyre jetojnë si përpara. Doktor Razie Musa shkruan, a duhet pacientët me kancer të mushkërive me u vaksinu me vaksinën anti-Covid? Kjo është një pyetje shumë me vane, që dhu me pyetje të cilës sigurisht nëse kjo rekomandohet për ekspertëve më të mëdhaj botënor, edhe nëse pacientët të cilët kanë qenë me kancer dhe janë infektuar prej virusit COVID dhe kanë fituar betejën, ka shumë pak që kanë vënë betejë, nuk do të thotë që pse janë të prekur me kancer, me pa mundësu vetit, mundësi me marrë një vaksin e cila i kështë shumë për një infekcioni të ashtu, se si do të që tjetë, gjithmonë duhet të cekim. Vaksina është virusi dobësuar e cila është e kontroluar në shfasën e simptomat dhe do t'i ketë matë leta simptomat. Pra gjithse si duhet që edhe ata të jenë të vaksinuar në mënyrë që të mbrojnë për një infekcioni të pa kontroluar. Po vazhdo me pyetjen tjetër, cilat janë këto efektet të mushkërit, pra të pacientët të cilët e kanë kaluar COVID-19 pa ndonjë simptom? A do të thotë që do të kemi më vonë ndonjë problem me mushkërit, meqen se kanë kaluar COVID-in pa simptoma? Zakonisht, nëse e kanë kalu pa simptoma, nuk ka se të ketë probleme me vonë në mushkëri, se po të kishte e prekur mushkëria, nuk kalon pa simptoma, qoftë me dhimbje gjoksi, qoftë me probleme frymore që i detyrojnë pa tjetër edhe për shkak panikit, që kriju fatmirësisht i detyrojnë shkojnë të mirë dhe ta zbulojnë sa më herët e mirë. Nëse është kalu pa simptoma,
Pas një simptom, nuk ka arsye të ketë probleme pulmonare të më Po, pas. një shikues tjetër thot, unë jetoj në Evropë, mirë po lo, një lopë të mushkrive e kam të larguar. Çka duhet na të bëj nëse mua unë prekën nga virusi, me qenë se deri tash nuk jam infektuar? Po, është shumë e rëndësishme të dihet në fakt lobi i cilës mushkyri është ka por Ashtu, dhe cili kështu. do. Sepse mushkia e djathtë ka 3 lobe, kurse e majta ka 2 lobe. Ato heken për arsye të ndryshme, për sëmundje të ndryshme. Mirë po, thënë të drejtën, ky duhet të ketë më tepër kujdes, sepse nëse shkaktohet infeksion mushkëror nga Covidi, do të është handicap mungesa e një lobi, sepse secila alveoli është e rëndësishme te infeksioni i ran pulmonare, dhe Po. remedila. Mirë po, nuk do të thotë se duhet të alarmohet, sepse shumica e pacientëve që kanë edhe mushkërim pas lobektomi, pas heqjes të lobit, e kalojnë pa ndonjë infeksion pulmonar, dhe shpresojnë së pari se mos infektohet, dhe po që u infektu të kalojnë në mënyrën pa prek mushkërit infeksion. Pyetja tjetër shkruan, unë ka dashur që të mbetet pra anonime, si shumica të tjerëve, thot kështu. Unë jam një nën e një vajzë 12 vjeçare. Vajza ime ka rotoskolioz torakale, e cila e ka, do më thënë, e ka levizë dhe ka pazin e krahërorit dhe e ka bërë ndrim të pozicionimit të mushkrive. Sa e është e rrezikuar për jetë vajza ime? Në thëmë të drejten të gjitha deformimet e ka fazët e krahërorit, vetë vetëjo sjedin pengesa në frimarje. Dhe po, mund të them se ka një rrezik shtesë më shumë se të tjerët, për shkak të pamundësisë së frimarjes normale. Dhe duhet të kejtë kujdesu që në rast të infekcionit dhe për shfasin e parë të simptomave të prekjes së mushkive, të lajmërojë të mjeku që të mjerë terapia me kohë dëmet të jenë minimale. Do të thotë, sepse secili komprimim i lëvizjes së ka fazës krahërore, secili komprimim i hapjes së mushkëve, paraqet një rrezik shtesë tek infeksionet e rënda pulmonare. Po, doktor, përsëri ndërkohë neve vetëm po na vin përshëndetje për juve, është Prend Krasniqi, respekt, Jozef Dusha, respekt, doktor Flamur Marka, je i mrekullueshëm. Provazhdimisht kemi përshëndetje për juve dhe ne prapë edhe ne për ne një doktor shumë i mrekullueshëm dhe po kalojmë një bisedë të mirë këtu së bashku me publikun. Unë sërish ju them të gjithë atyre të cilët po na ndjekin, vazhdoni të shkruani sepse do e kemi edhe për pak çaste doktorin. Doktor, pyetja tjetër është kjo. A ka ndonjë të dhënë se sa persona me sëmundje të mushkërive kanë humbur jetën nga virusi COVID-19? Në fakt, ne si klinik jemi nxjerrim të dhëna çdo muaj dhe në bazë, do të thotë në baza mujore, në baza 3 mujore dhe në baza vjetore. Ne kemi një database të cilën ne referojmë tek drejtëria e CPUK-s, është një numër dobër i madh i pacientëve të cilët kanë pasur, të cilët ne kemi pasur pacient kronik, do të thotë aty, mirë po, jo vetëm ata, të them të Po. drejtën, ndoshta është për shkak të kujdesit shtum që e kanë pas ta qofë në ekspozimin e virus apo në lajmërimin më njëherë të mjeku me shfasin e simptomat, muj me thonë shlirë se ma shumë ka pacienta që kanë hunë betel me virus që s'kanë pas probleme më shkri ma herë se sa pacientet tanë kronikë. Se Po. vetëm pas sërësimit të situatës, do të të këta një ne kemi fillu të kemi në ambulantë të tona specialistike pacientet që i kemi pas në vitit e tona. Se ata janë mundu maksimalisht, jemi konsultu me të arsof për mes telefonit apo njërë të ndryshme, ata i ka një maksimalisht ekspozimin ndaj turmës dhe ndaj vendet që qëtë kanë qenë potencial dhe rëzik për infekcion, që përshëndje e tim që në kliniken e polulogjisë apo në klinika tjerë në Shqipërkë, për një kohë të saktum është ndërprerë dhe shërbimi ambulanca, për këtë arsye. Ne kemi pas fluks ma, pacientet tonë janë mundu në rrujë, do të ka një kontaktin direkt me klinikën. Po, doktor, si është gjendja tani në klinikën e pulmonologjisë? Sa janë të shtruar pacientë me COVID-19 dhe si është gjendja? Në fakt, në klinikën e pulmonologjisë nga fillimi janë pranuar gjitha rastet e dyshimta që kanë pasur. Deri në verifikim, në shumicën e herë kemi trajtuar dhe tani po trajtojmë rastet e cilat janë të shtrira, të konfirmuara me COVID pozitiv.
Për momentin janë diku 70 pacientë që shtyhen në klinikën e pulmonologjisë, gjendja e përgjithshme është e mirë me përjashtim të 5 ose 6 rastet që janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Kemi mbi 50 pacientë që janë nevojë për oksigjen të vazhdueshëm, do të thotë oksigjen terapi, krahas terapisë tjetër që e marrin për trajtimin e sëmundjeve dhe COVID-it. Doktor, sa mendoni se do të zgjasë ky virus? Cili është qëndrimi juaj mbi gjendjen e cila po bizatron, jo vetëm në Kosovë, por në gjithë globin? Në fakt është interesant se ne kemi menduar sikur gjitha pandemi tjera edhe pa zhvillimi i vjeksisë do ta keni një zhvillim i kodën dhe një rënje, mirë po nuk ka ndodhur, në asnjë herë nuk kam dëshirë t'ja për kësi prognoza se të ndodhë dhe gëzohen për gjendjen e mirë shëndetësore që e kemi kur gjithë Evropa është në kolapsin, në mbyllin, në gjendje alarmante, ne kemi një situatë më të qetë se sa kishim para 2 muajsh. Dhe të me siguri këtë është edhe nga gjendja në klinikë, apo dhe gjendja përgjeshme pacientëve ambulantorë që i trajtojmë, është një gjendje më stabile. Një po, këto ditët e fundit ka pas një tendencë të përkeqësimit apo rritje të nevoja të njerëzve, që kanë pas nevojë për tretman intravenoz, qoftë ambulantor, qoftë me shtrimin në spital. Por ta mbetet me pa në ditët në vijim, të pas parasysh edhe të bime që të është të bëhen në gjendje pak më të pa kontrolume, por shpesojnë që... Pesojnë që të kaloj sa më shpejt, tjetër mundur. Visa Krasni që shkruan, respekt është mjeku më i mirë, mjek i mirë shumë. është Lush Thaqi, thotë respekt doktor Flamur Marko, është mjek i mirë. Ne vazhdojmë të lexojmë pyetje, është pyetja radhës është nga një shikues, i cili thotë kështu: Unë jetoj në Zvicër, kam qenë në respirator dhe kam për fat të mirë i kam shpëtuar. Mirë po herë pas here tani kam thirrje në gjaks. Së pari, gëzohem që kam rri me i shpëtu respiratorit, sepse dihet se shumica pacientëve që vënë për respirator, si këto si këtë botë është një gjendje mjaft e rëndë. Edhe sigurisht që ky pacienti do të ketë probleme po paskohe me çrregullimin pulmonar, të vinë shpreh ato fibroza që i tham, sepse në momentin kur vendos respiratori janë të rrezikshme dhe infeksione të tjera intraspitalore që fitohen aty. Dhe për këtë arsye, pacientin në fjalë duhet të bëjë kontrolla të rregullta, duhet të bëjë fotografi me sardhje dhe nevojshme, por edhe analizat laboratorike në mënyrë që të jetë sa më i sigurt për shëndetin e tij, të ketë një mirëmbajtje të mirë të do të thotë të gjendje së fëmijës të mos shkrive me analiza dhe kontrola të rregullta. Po. Kemi edhe një pyetje shumë interesante, e cila tani është Luli Rejaj, thotë kështu: Desha të pyes doktorin, në gjitha këto tubime partiake, sa mundet të jetë numri i infektimeve për një ditë dhe apo bën teste të mjaftueshme këtë ditë? Më të thonë të drejtën teste po bërë ma shumë se asë njërë tjetër nga jo të se njëftër një këshme përja. Sa ka me ka numërit të infektuve, nuk mund të flasë asonë asë ata që i organizuim të takimit. Në shpesojmë tjetë gjithësësi numër i ullët dhe të respektojnë të gjitha rekomandimet të dhenë nga institutet tona. Ashtu shpesoj, ashtu duhet teste të pakten vendosja maskës, nëse në sëmbajtja distancës, në tila është e pamundur, por se cili duhet se pari të rrujë shëndetin e vetë, të familjes vetë dhe të rrejefit ku jetën. Ashtu do t'ishtë e mas mirë, por bitet me po, pas fëshatës. Ne shpesojmë se nuk do t'kemi rritje të numrave. Nuk do t'kemi rritje të numra, sepse ne dim sistemi tonë shëndetësor, kapacitetet tona që i kemi, ne që atë verës kemi qenë bi kapacitetet tona, jenë hapë reportet të reja, vendet të reja për hospitalizime këtë në pacientëve nga dy klinika COVID-19 dhe të që ka qenë infektiva dhe pneumologia në badhe dy tjera COVID-3 që komplet interna dhe mjekësia sportive edhe unë shpresoj që ne mos të kemi nevojë të kemi hapsira tila ma, sepse edhe stafë shëndetësor është vitej i stërlodhu me thonë të drejte. Dhe do ishte një kolaps i vërtetë. Ne shpesojmë të mos vije puna deri aty. Po vazhdojmë për respiratorët. Pyetja është kështu: se cilat infeksione mund të vijnë nga respiratorët? Janë infeksionet nozokomiale, ne i shumë. Infeksionet brenda hospitalore,
sepse janë disa, edhe pse në këtu respiratura apo në këtu pajisje medicinale që bëhen, bëhen testime, do thot, ne që të kemi më të qarë dhe të kemi një kushtë sa më sterile, në pas një herë nuk është e pa mundu. Dhe në momentin kur pacienti është e vendosur në respirator, shumica funksione vitale kryhen në përmjet aparatumrës. Dhe aty mund dohën që nga pavidesia, që ofë nga kushtet të përgjithshme, mund të flasë për gjendje në klinikave tona, të cilët dhe të vërtet bërat një punë e A madhe në keni sistemin pasur një medicinë. raste kur pacientët të cilët janë intubuar, pra në respirator dhe kanë shpëtuar ose kanë pasur fatalitet, cilat Po, janë këto? kem pas raste kur janë shpëtuar pacientët, sigurisht ka pas raste, sepse rastet më të rënda, vetëm në fazën terminale, vendosin në respirator, kur jepet shanse fundit të themi kështu, por kemi raste kur fanë punës njërëve tona anesteziologë, ku madhe që e bojnë, ka pas raste të cilat janë fitu jetë edhe në ndikimin intensiv, dhe kanë dalë për Ne respirator. jemi shumë të lumtur për të gjithë kuadrin mjekësor i cili na ka shoqëruar gjatë gjithë kësaj pandemie dhe ju jemi pafund falënderues. Nuk ka fund falënderimi i cili mund të ju vijë juve, meqense keni qenë përballë virusit dhe keni luftuar që ne sot të paktën të kemi një shpresë për ta luftuar këtë pandemi. Dhe faleminderit shumë, doktor. Ju dhe për gjithë stafin shëndetësor i cili tashmë është e sa muaj është duke luftuar. Po, ta them të drejtën, kjo është profesioni jonë, kjo është puna që ne e bëjmë çdo ditë. Mirë po, unë kam parë një vullnet shtunë se cilët prej kolegëve të mi, se cilët prej miqve të mi, doktor, që punohet sa ma shumë dhe t'ju dilet sa ma shumë në krah njerëzve që kanë nevojë, sidomos në këtë kohë të rëndë që ka qenë. Kanë punu jashtë orare, kanë punu me kohë, pa kohë, ta them ashtu, Keni kur ka sakrifikuar pas. biles dhe familjet tuaja, më të dashurit tuaj dhe nuk i keni vizituar, kjo është shumë çka nuk ka diskutim dhe duhet të jemi mirënjohës dhe të respektojmë të gjitha ato që ju i shpërndani, pra rekomandimet nga institutet tuaja dhe të jemi sa më vigjilent në mbajtjen e kësaj këshille, sepse të fi fundit është jeta jonë dhe ne duhet të mbrohemi. Doktor, kam shumë përshëndetje nga ju. Jo si çdo herë tjetër në takimet virtuale, kemi marrë edhe pyetje, po ashtu edhe pyetje edhe përshëndetje për doktorin. Ndërtohesh Josip Dushaj, thotë respekt për të nderuarin doktor Flamur Markun. Dash Zoti që të ketë shumë të rinë si doktori i nderuar, sepse është shembull për mirë, Zoti qoftë me ty në rrugtimin tënd gjithë jetën. Shkruan Marian Marku, respekt për doktor Flamur Markun, pa shëndet, je shembull në mjekësinë e Kosovës, Dash Zoti të ketë shumë doktor të rinë si ti. Doktor, kishëm për shëndetje. Po vazhdojmë edhe me disa pyetje të radhës. Është pyetja tjetër, kam kol jo të thot, pra me këlbas, apo me sputum si quhet në gjuhën e mjekësore, çka duhet të përdor, pyet. Varsisht kozatja kolitjes, ne kemi ekspektorant që përdoren, ka disa prej tyre që merren në barnatore, sepse janë në baza bimore dhe mund merren para setën e mjekit, po zakonisht përdoret acetilcisteina si ilaç më së shumti për lirimin Cila është e periudha simptomit. e përdorimit, doktor, nëse mund të shmenat kërë. Zakonisht kanë prej 5 deri në 10 ditë, mbarësisht se prej sasisë së kullit, do të thotë prej kohës zgjatjes dhe frekuencës së kullit, mbarësisht prej sasisë së sputumit. Mirë po, zakonisht janë simptoma që kalojnë lehtë për 4-5 ditë, një javë më së shumti kalojnë pa të ndryshuar. Po, doktor, cila është më e keqe, le të themi në atë aspekt kolla? A është kolla e thatë apo ajo me sputum? Varësisht për gjenis, tek pneumonita dhe pike, kolla e thatë është ajo e cila bën komplikime dhe ullë nivelin oksigenit në gjak, se pa mundësën funksionit nërmant të moshkive. Kurse kolla me këllbaz, nga njëherë gjëndirë të ngulfatja. Por edhe në rëzikshme është kolla ku shëqërojt me këllbaz, po edhe me premisat e gjakën. Qoftu për shkak të plasarigjës ndër një kapilare, për shkak të kolitis e fëqishme, apo për shkak të dëmtimit të strukturës së moshkisë, nga smundjet e ndryshme ose si është tuberkulozi apo edhe smundjet neoplastike, kanceret e moshkive, të cilat shkaktojnë kolitje në gjak
kemi edhe hemoptur, që edhe tek tromboembolia pulmonare mund kemi një kollitje në gjaksin e të mesasit mora, po hemoptur që ndodhë nga moshkët. Po vazhdojmë me pyetje tjera. Lume Azemi, përshëndetje për doktorin. Qysh është e mundshme unë me të gjitha simptomat e Covidit bëra testën dhe dola negativ, kurse burri doli pozitiv, pa asnjë simptom. Kurse pas 2 ditë prap përsëritëm testin dhe dolim negativ CT2. Ju faleminderit. Pra është një pyetje interesante. Kjo po bëhet ta Po shpyti që nga fillim bisedës, o shumë nëse kish mujtë me cek nëse është pyetje testi PCR apo testi me antigen, Lusim pra testi shpejt. Lume Azemi që të komentoj përsëri dhe të tregoj nëse është fjala për test PCR apo ato serologjik apo. Me test shpejt, është shumë rëndësi, sepse faktikisht testi PCR është e pa mundën që të partnerët të cilët gjatë kohës janë bashkë, që njëri të jetë pozitiv dhe njëri negativ, përveç tek rastet nëse njëri ka kryer më herët, do të ka Po. qenë izoluar, kurse sepse nëse të dy kanë qenë në të njëjtën kohë të pa infektuar më herët, është potencialisht e pamundur të ditë se sa është shkalla e infektimit që e shkakton ky virus. Gjyste Nikaj Marku, thot, përshëndetje doktor Flamurin, ju uroj të ketë shëndet të mirë, krenar që e kom nipin si ju i sukseshëm. Eduard Bala pyet, përshëndetje për doktor Flamur Markaj, të ketë shëndet të mirë, dhe pyetja e Flamurit ishte nëse ndikon pra bajamet në mush, virusit tek bajamet pra, sepse u Po, larguar që të besoj. sigurisht, prej gjithë organizmin mund të ketë edhe kërcim, do të thotë kur bjen gjendja imunitare e përgjithshme mund të ketë edhe kërcim të situatës me tonzila, po bajama që një në burgu, që ne kemi, do të thotë, shumica pacientë që kanë probleme pulmonare, në momentin e ekzaminimit të fytit, kanë edhe sregullime, rritje të tonzila, të cilat ndikojnë edhe ato negativisht në frymëshkëmbimin, sepse gryka, kur zihet, do të thotë, pjesa e orofaringit, kemi ujet e sasisë oksigenit e cila depërtonë më shumë. Ju përshëndet nga Stuttgarti, pra kjo ishte pyetje nga Eduard Bala. Ndërkohë Lume Azemi tregon që është fjala për testin PCR. Shqishëm, shkala e falsë negativitet e testit e PCR shkën dhe dikon të 44% që njëhet në botë, që kjo edhe më lartë, duke mbaret nga mënyra se si është marrë testi, nga mënyra se si është përpunuar testi në laborator. Një është e sigurt se testi false pozitiv nuk mund të dalë, sepse kjo ndodh nga rrëfimi i RNS, kurse false negativ mund të dalë. Ne e cekëm edhe në fillim se kemi shumë pacientë që si rezultojnë negativ, kanë të gjitha ndryshime, sikur e tha dhe Zoja, kanë të gjitha simptomat, kanë të gjitha ndryshime pulmonore, por testi rezulton negativ. E çka do të bëjmë në këtë rast? Ne nuk mund ta lëmë pa trajtuar pacientin. Ne sigurisht do të shkruajmë bazë analiza të tjera, bazë vlerës së infeksionit në xhaka, po në bazë ndryshimeve radiologjike, do të shkruajmë trajtimin më të mirë të mundshëm. Dhe jo çdo herë duhet bazohemi. Ne në testin PCR bazohemi vetëm tek dhënia antiviralëve, nëse mund të arsyetojmë dhënia antiviralëve. Edhe pse unë jam i mendimit se në rastin kur për shkak të xhekjeve radiologjike, qoftë me CT, qoftë me rentgen, qoftë me ultrazë, ne do të kemi të sigurt, besoj se është e ullë se sa më para të fillohet tretmoni sa më adekuat që të ketë sa më pak pasoja të shkaktimit pastaj nga problemi. Po, doktor, po e përmbyllim edhe me një pyetje të fundit dhe pastaj duhet të na jepni një mesazh nga jo. Pyetja e fundit është për ripërsëritjet e infektimit me Covid. Si ndikon kjo në mushkëri? A mund të kemi probleme edhe më të rënda me qënë se kemi kaluar një fazë të Covidit dhe faza e dytë mund të jetë më e vështirë apo si qëndrojmë? Në fakt, ne kolegë tanë kanë qenë tërë infektuar, që punojnë me tazëri. Edhe në fazën e dytë, ta thënë të drejtën, ka pas edhe që kanë kalu më lesët parën, por ka pas edhe i ka mundu më shumë. Kjo bëhet kryeput nga gjendja e përgjithshme e imunitetit dhe gjendja e përgjithshme e shëndetit tonë, sidomos gjendja e limit të mushkimit. Nuk është e prerë, ose e shkurë e barë, e zezë a mikë barë, se do të ndodhë, kështu do të kemi me letë, apo do të kemi më rëndë. Varët kryesisht nga gjendja e shëndetit të. Po,
Mirë po, ky shkaktim pra do të thotë nuk mund të varet edhe prej fazës parë ose fazës dytë, po është edhe nga prania e antitrupave, le të themi, se si kemi krijuar atë Në në fazë. fakt, në rastin kur ne kemi antitrupa aktiv, nuk mund ndodhur infektimi. Kish, nuk mund ndodhur infektimi. Vetëm momentin kur vin antitrupat, ne mund ta kemi reinfektimin. Dhe absolut nuk varet, do të varet më tepër nga çështja imunitare, çështja e përgjithshme e organizmit se si do të reagojnë ndaj reinfektimit, sepse nuk ka ndonjë shkaktar që kish me letu simptomat. Në momentin kur ne kemi antitrupa, potencialisht nuk mund të infektojmë. Doktor, ju falenderojmë shumë. Ne nga ju po presim edhe një mesazh për fund nga ju apo këshillat e juja të cilat neve na duan. Unë sigurisht ju falenderoj juve për mundësinë e dhënë që të informojmë sa do pak njerëzit për problemet e përgjithshme pulmonare. Mesazhi im do të ishte që njerëzit të kujdesen sa më shumë për shëndetin e tyre. Covidi do të mbarojë një ditë dhe ne problemet pulmonare kanë qenë të shumta dhe do të jenë të shumta edhe pas përfundimit të kësaj pandemie. Njerëzit duhet të kenë shumë kujdes. Esenciale është mos përdorimi i duhanit, e cila lehtëson shumë mos shfaqjen e problemeve pulmonare. Mirë po, me kohën kur ne jemi, sigurisht që mesazhi më i drejtë për drejtë shkon për të gjithë njerëzit. Ju lutem të keni sa më shumë kujdes për shëndetin e tyre. Të mbajnë maska, të mbajnë higjienën personale dhe të mbajnë distancën. Me asa mundën, të kujdesin së pari për shëndetin e tyre personal, të familjes së tyre dhe të rrethit që e kemi zotit. Doktor, nuk po mbyllim edhe një pyetje e kemi se nuk po ndalemi. Pyet Lul Nreja, thot besoj që është një pyetje më gjenerale, mirë po e lexojmë. Thot cili test në vitet bëhet për udhëtim jashtë Kosovës, konkretisht për në Zvicër dhe a bën privat apo në Spitalin Gjakov? Zakonisht të kërkojnë testin PCR i cili duhet të jetë 7 euro, është në rregull ai cili është i prezantuar. Mund të bëhet në spitalin sigurisht Gjakovës dhe ka instruksionet e licencuar prej Ministrisë së Ndërkohë dhe Shëndetësisë. Valoncina thot përshëndetje për shokun tim, doktor Flamurin, respekt për punën e palodhur që bën. Doktor, ne ju falenderojmë shumë që ishte pjesë e takimit virtual me shëndritin në portalin Familia Jon. Ne ju mirëpresim çdo herë edhe në studion e emisionit Familia Jon, kështu që falenderit shumë që ishte pjesë. Faleminderit juve. Faleminderit. Gjithsesi. Shihemi miq javën tjetër me një të ftuar tjetër, me një mjek tjetër dhe do bashkëbisedojmë për ato probleme të cilat ju shqetësojnë më së shumti. Unë ju le takim nesër dhe pas nesër me emisionin Familia Jon. Shihemi.